Përshëndetje të gjithëve. Mirë se vini në kanalin tim në YouTube on Arkitektur. Kjo është videoja e dytë në kuadër të videove të cilat pretendohet të publikohen her pas here në këtë kanal, siç ju kam informuar në videon e parë, e në të cilën kemi bërë elaborimin e përgjithshëm të asaj se çka do të përfshijë ky kanal, kurse sot do të flasim mbi arkitekturën, pra një vështrim pak më ndryshe, ku do të tentojmë të sjellim mendime mbi arkitekturën, mbi atë se çfarë është arkitektura, edhe pse është tepër e vështirë të jepet definicion final mbi arkitekturën, mirëpo do të sjellim mendimet e ndryshme të arkitektëve mendimtarë mbi arkitekturën, e të cilat mendime do të mund të japin një imazh të përgjithshëm në lidhje me atë se çka është arkitektura në të vërtetë. Pyetja e parë të cilën u parashtroja studentëve të mi në ditën e parë të mësimit ka qenë: nëse Pika do të kishte aftësinë të fliste dhe do të parashtronte për veten e saj pyetjen nëse ajo është arkitekturë, si do t'i përgjigjeshit? Kjo le të jetë një pyetje edhe për juve të dashur shikues, dhe ta mendoni në veten tuaj secili se çfarë përgjigje do të kishit dhënë në këtë rast. Duke qenë se ky kanal është kanali i cili tenton të ngjall të menduarin mbi arkitekturën, por kësaj pyetje i ka dhënë një përgjigje vite më parë Paul Klee, përgjigjen e të cilit do ta ndjekim në vazhdim. E gjithë forma piktoreske fillon me pikën që e vë veten në lëvizje. Pika lëviz dhe vija vjen në ekzistencë. Pra, dimensioni i parë. Nëse vija zhvendoset për të formuar një rafsh, tashmë kemi një element dydimensional. Në lëvizjen nga rafshi në hapësirë, bashkimi i rafsheve krijon trupin tridimensional. Një përmbledhje e energjive kinetike të cilat e zhvendosin pikën në një vijë, vijën në një rafsh dhe rafshin në një dimension hapësinor. Nëse bazohemi në këtë mendim të Paul Klee, i cili arkitekturën e sheh si një proces të krijimit të saj nga pika deri te krijimi i tridimensionalitetit, atëherë tashmë kemi kaluar në një pikë tjetër të menduarit mbi arkitekturën, e që është mendimi i asaj se arkitektura në fakt është vetë hapësira. Këtë mendim të tillë e elaboron më mirë Bruno Zevi, teorician i njohur i arkitekturës, i cili në fakt hapësirën e quan edhe si protagonistët e arkitekturës. Se çka më tutje dhe si elaboron këtë temë Bruno Zevi, do të shohim në vazhdim. Bruno Zevi në librin e tij Si ta kuptosh arkitekturën, në lidhje me këtë shkruan: por arkitektura nuk rrjedh nga shuma e gjerësive, gjatësive dhe lartësive të elementeve konstruktive që mbyllin hapësirën, por pikërisht nga boshllëku, nga hapësira në të cilën njerëzit ecin dhe jetojnë. Zevi vazhdon më tutje duke thënë se hapësira e brendshme është ajo e cila nuk mund të paraqitet në asnjë formë në mënyrë të plotë, as të kuptohet të shihet, përveç nëpërmjet një përvoje të drejtë për drejtë. Përfundon duke e quajtur hapësirën e brendshme protagonistja e faktit arkitektonik. Meqense ka këtë mendim, kjo i bie që hapësira dhe arkitektura nuk mjafton të paraqiten vetëm me skica të planimetrive dhe pjesëve tjera grafike, pasi që asnjëherë nuk do të mund të përfaqësonin dhe prezantonin hapësirën arkitektonike në mënyrë të plotë. Le Corbusier në anën tjetër do të deklaronte se dallimi në mes të arkitekturës dhe ndërtimtarisë do të mund të bëhet vetëm atëherë kur ne jemi në gjendje të kuptojmë harmoninë e cila tek ne ngacmon shpirtin. Harmonia mund të krijohet me proporcionet dhe raportet e masave, ngjyrën dhe dritën. Këto raporte të harmonizuara janë arkitekturë. Në librin e tij Drejt një arkitekture, Le Corbusier shkruan: arkitektura është loja mjeshtërore, korrekte dhe madhështore e masave të bashkuara në dritë. Sytë tanë janë bërë për të parë forma në dritë, drita dhe hija zbulojnë këto forma.
Në një paragraf tjetër vazhdon duke shtuar: nëse diagonalet e dy drejtkëndëshave janë ose paralele ose pingull me njëra tjetrën, ato tregojnë se dy drejtkëndëshat kanë përmasa të ngjashme. Këto diagonale, si dhe vijat që tregojnë shtrirjen e përbashkët të elementeve, quhen vija rregulluese. Ato janë parë më herët në diskutimin e prerjes së artë, por ato mund të përdoren gjithashtu për të kontrolluar proporcionin dhe vendosjen e elementeve edhe në sisteme të tjera proporcionale. Një linjë rregulluese është garancia kundër kapriciozitetit, është një mjet verifikimi që mund të ratifikojë të gjithë punën e krijuar me zjarr. Ajo i jep veprës cilësinë e ritmit. Linja rregulluese sjell këtë formë të prekshme të matematikës, e cila jep perceptimin qetësues të rendit. Zgjedhja e një linje rregulluese rregullon gjeometrinë themelore të punës. Një arkitekt tjetër i periudhës moderniste, Mies van der Rohe, e sheh arkitekturën si një vullnet të një epoke të përkthyer në hapësirë. Kurse arkitekti tjetër, po ashtu modernist, Frank Lloyd Wright, e sheh arkitekturën si diçka e cila duhet të rritet në kontekstin e saj, pra e lidhur ngushtë me natyrën, sikurse të arriste vetë natyra. Ndër të tjera, Frank Lloyd Wright do të shkruante: le të fillojmë me tokën. Toka tashmë ka formë. Pse të mos filloni të jepni menjëherë duke e pranuar atë? Pse të mos jepni duke pranuar dhuratat e natyrës? A është toka me diell apo shpati i hjezuar i ndonjë kodre, i lartë apo i ulët, i zhveshur apo i pyllëzuar, trekëndësh apo katror? A ka parcela ku do të ndërtohet karakteristika, pemë, shkëmbim, përrua ose ndonjë tendencë të dukshme të një lloji? A ka ndonjë faj apo virtyt të veçantë, apo disa të tillë? Në çdo rast, karakteri i parcelës është fillimi i ndërtesës që aspiron arkitekturën. Tregohet një histori që kur Frank Lloyd Wrightit iu dha komisioni për Fallingwater nga Edgar Kaufman, ai nuk vizatoi asgjë për 9 muaj. Më pas ai e ftoi klientin të shihte dizajnin për shtëpinë e tij të re të fundjavës dhe vazhdoi për të përfunduar vizatimet e projektimit të skicave në 2 orët, ndërsa Kaufman po udhëtonte me makinë për ta parë atë, nga të cilat skica shtëpia e ndërtuar pothuajse nuk do të devionte. Nëse kjo është e vërtet, kjo është dëshmi se Wright kishte një ide të qartë arkitekturore se si duhet të kompozohej shtëpia dhe se ajo që ai bëri, ndërsa klienti i tij po udhëtonte me makinë për ta parë atë, ishte vetëm duke e zbatuar atë ide, përmes vizatimit si ndërmjetës. Ideja arkitekturore e Wrightit, e shprehur me fjalë, ishte të shënonte një vend për një zjarr në shkëmbim pranë një ujvare dhe të linte një shtëpi, e përbërë nga plane horizontale drejtkëndëshe që ngjasojnë me shtresa shkëmbore të formalizuara, të rritej nga ajo vatër dhe konsoli mbi ujë. Nëse e keni parë këtë video si diçka me interes për ju dhe të gjithë të interesuarit e tjerë mbi arkitekturën, ju lusim ta pëlqeni dhe shpërndani atë, si dhe të abonoheni në këtë kanal duke klikuar subscribe. Ju faleminderit e mirupafshim në videot e ardhshme.